Lëvizja socialiste për integrim nis në kushtetuese aksionin e saj politik. Përfaqësuesi i LSI Silva Caka depozitoi një kërkesë për shfuqizimin e ndryshimeve dhe shtesave që janë bërë ligjit për qeverisje vendore. Kemi gjykuar që është një ligj antikushtetues për mbajtjen që ka pasur, sigurisht është një ligj i miratuar nga majoranca e mëparshme që fatkeqësisht është edhe majoranca aktuale. Sipas Cakës, ky ligj tjetërson kompetencat e Këshillit Bashkiak, jep mundësi pushtetit vendor të mos jetë transparent dhe të abuzojë, si dhe të marrë vendime pa shumicë të cilësuar. Në të gjitha institucionet të cilat operojnë në fushën e ligjit, Komisioni i Venecias, Këshilli Evropian, Komisioni Evropian, kanë rekomanduar shpesh herë që për interesat mëdha publike, për interesat mëdha shoqërore, për pronën publike apo edhe interesat mëdha politike, ne të mos heqim dorë, në fakt nga shumicat e cilësuara. Ish deputetja tha se ky është vetëm ligj i parë që kontestohet nga Lëvizja Socialiste për Integrim, për të vijuar edhe me ligje të tjera, të cilat cënojnë interesat e qytetarëve.